E shtuna që po vjen e frikshme për planetin ton, parashikimi shokues për 23 shtatorin. Një parashikim shokues që ka të bëjë me planetin Tok, si pas një interpretimi të librit të testamentit të ri, planeti hyrë rezikohet që të zhduket brenda pak vitesh. 23 shtatori është data që lajmëron apokalipsin ku, si pas teoricienve të konspiracionit, shtrirja e planetit së bashku me ato të ujësive, Luani dhe Vigjereshës, do të kryoj një proces që do të shënoj nisjen e fundit të botës. Profecia flet për një grua të veshur me djelin, me hënën në këmbë dhe një kuror me 12 yje, e cila do të shfaqet pak para shkatërimit total. Në këtë rast, Vigjeresha mund të jetë gruaja dhe kurora me yje është Luani. Thënë ndryshe, një sër shenjash të zodiakut krijojnë iden se 23 shtatori mund të jetë një datë kyçe për njerëzimin. Kjo teori vjen bazuar edhe në shkrimet antike, ku flitet për nisjen e një faze e cila mund të zgjasë 7 vite, në fund të të cilit toka do të shkatërohet përgjithmonë. E shtuna që po vjen është e frikshme për planetin tonë.